محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا مثال له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم أما بعد، جثام دي فلندريم دل أفديا أبلوت تكون تماضي الله فوشي بلوت Prej ati falje dhe ndim kërkojmë mbrojtjen e Allahut të madhrishëm prej të ligave dhe të këqijave të shpirtit ton. Kërkojmë mbrojtjen e Allahut fuqi plot prej cytjeve dhe djallëzive të shejtanit të mallkuar. Salata dhe selame pa ndërprej dërgojmë më të dashurit ton, Zotriu të njerëzimit, vulës e pejgamberis Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kemi respekt të madh për familjen e tij të pastërt, për shokët e tij të ndershëm, dhe lutemi për mbar muslimanët besimtar dhe besimtare, edhe të gjallët, po edhe për të vdekurit nga mesi i muslimanëve deri në fundin e kësaj bote. Të nderuar dhe shumë të respektuar vëllezër, në këtë ditë të bekuar, në këtë ditë gjymoje, sot Këshilli i Bashkisë Islame pranë komunës së Pejës ka kërkuar nga të gjitha xhamitë e qytetit, respektivisht nga të gjithë imamët e gjamive në qytet, që të ligjerojnë në lidhje me temen e cila ka të bëjnë me familjen, me shenjtrinë e familjes, me kujdesin që duhet të tregojmë e të kultivojmë për shenjtrinë e familjes. Se familja është e shejtë, se familja është për gjithmonë dhe gjithdohere, se familja mbetet bazamenti, themeli i një shoqërie dhe i një shteti. Se familja asë njëherë, kur, prej asë kujt nuk mund të zëvëndësot, nuk mund të deformot, nuk mund të falsifikot, apo të maskot me qëfar do lloj përpjekje, apo arsytimi që dikush mund të justifikot. Të nëruar lëzër, pas luftës në qytetin tonë, komunin tonë, është themelu një organizat e cila quhet Anibar, e cila në programin e saj ka për qëllim kryesisht kulturën, avancimin e gjërave të mira, aktivizimin e trive dhe të rejave, duke përdor animacionin e gjërat e tjera. Mirë po, për këtë vit, ku ata festivalin e tyre dhe aktivitetet e tyre do të fillojnë nga data 17, na kanë befasu. Jemi të befasuar për të keq. Jemi të shqetësuar të gjithë si qytetar edhe familjar të këtij qyteti dhe të kësaj komune, për shkak se agjenda e tyre, si duket që e kanë pranuar, është që ata nëpërmjet aktiviteteve tyre që do t'i shfaqin, qoftë atyre filmave që do t'i shfaqin, qoftë këtu pasmeje në parkun Karagaq, e që është hapësirë publike, qoftë këtu parameje në kinofilmin Jusuf Gërvala, qoftë në hapësirat publike atje të QKMF-ja, ku është një fushë vogël e basketbolit që njihet me emrin Kosharka, qoftë në qendër të qytetit që shpërndajnë në emër të dashnisë. A ka fjalë më të bukur se fjala dashni? Ne dashurinë më të madhe e kultivojmë për Zotin e Madhërisëm. Pastaj ne dashurinë më të sinqertë e kultivojmë dhe ushtrojmë ndaj prindërve tonë, ndaj fëmijëve tonë, ndaj të afërmëve tonë. Ne një prej dashurive më të sinqerta e kultivojmë për Adhën dhe vatanin tonë. E kështu me radhë. Mirë po, këta nuk e kanë këtë farllëj dashnie. E kanë një farllëj dashnie tjetër, qysh atyre po ju merr mendja, e që ajo fare nuk do të kalon. Bëni të bindur se në popullin tonë, në traditën tonë, në vatrat tona, në historinë tonë, në popullin tonë, në gjenet e popullit tonë, në kulturën tonë, në memorien tonë, në historinë e babgjyshave tonë, të gjysheve tona, nuk kalojnë këto gjëra.
Nuk kalojnë këto gjëra. Dhe prandaj edhe nuk dua ta egzageroj. Se janë pyetje fondet caktume, janë pyetje agenda që dikush me vedia apo pa vedie, qëllimshëm apo pa qëllimshëm, dojnë mi shtypë për para agendat e tila, dhe fëmijët ton, e tani këtu fillon momenti që ne duhet jemi serioz. Fëmijët ton, në emër të kinësës e duhet jemi të hapur, e duhet të njojmë botën, e duhet të njojmë të gjitha gjërat, nuk kanë nevojë fëmijët ton të kenë informacionin e moshën e tyre, të hershme, a është njoni transgjinor, a është njoni bipolar, a është njoni bipolar, a është një pitera ku është. Mos ta banalizojmë këtë çështje. Për shkak se ata duke u rrit, ne rritemi në familje tona tradicionale, ne kemi edukatën tonë. Prandaj vëllezër të nderuar, ne habitemi si ka mundësi hapësirat publike. Hapësirat publike janë të gjitha tonat. Madje habitemi dhe çuditemi edhe prej komunarëve tonë. A kanë rënë lajthitje, a i kanë deviju, a i kanë mashtru, a nuk e kanë ditë, mirë po, hapsirat publike jënë të gjithë tonat, ne jemi të barabartë, nuk mundet askush me na impunu neve agenda e as flamura të caktum, nuk ka drejt askush me vizatu flamura të caktum, në hapsirat publike me na detyru neve një flamur të caktum, ditë cëtë flamura për ne janë të pranushëm, ditë kush jënë flamura tonë që ne i pranojmë, ma di kemi nostalgji dhe emocion për ato flamura. Paramendoni në parkin Karagaq, aty ku i kja vendos komuna, komandantet dhe heronjet e luftës të fundit të ushtrisë lirimtarë të Kosovës, prap atyne, pilot tripika. Në kinofilmin Jusuf Gërvala, një emër i respektuar, një emër i madh, një emër që UDB-ja ka shku në Belgjikë dhe ka bërë atentatë, i cili të rjetin e ti ja ka kushtu dhe primtaris patriotike, në kino filmin Jusuf Gërvala, tripika. Pana i lëzër të ndëruar. Me lejoni, shkurtimisht, ju i di që i keni këto parasysh, mirë po, me lejoni, dytëri fjallë të athem në lidhje me shejtrin edhe vlerën edhe rëndësin e familjes. Allahu të barë këtë ala në Kur'anin famlartë, në surën Rum ajeti 21 thot: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha." Prej argumenteve dhe shenjave që tregojnë madhrinë e Allahut është edhe fakti se ai prej juve krijoi bashkëshortë tuaja, që ju të gjeni prehjen dhe qetësinë tek njëri tjetri, e më pas Allahu ka vendosur ndërmjet jush edhe dashurinë edhe mëshirën. Jo rastisht në këtë ajet fshihen shumë urtësi, në mesin e shumë urtësive, na del në pah edhe urtësia, se gruaja e mirë është një prej dhuntive dhe prej begative më të mëdha që Allah mundet me të begatu ty në këtë jetë. Pastaj, ky ajet neve na mëson sa rëndësi të madhe ka familja në jetën tonë dhe si duhet kujdesemi ne për familjen tonë. Është traditë dhe rrugë e gjithë pejgamberëve të Allahut martesa me zburit dhe gruas në mënyrë legjitime dhe halale. Të gjithë pejgamberët e Allahut. Prandaj këto agenda që ne po i shohim shtetet e fuqishme, e të avancueshme, gjithandej perëndimit që kanë filluar me u lodh, edhe kanë filluar mos me i duru mo këtë agresivitet të tyre, që po mundohen me imponu agendën e tyre në hapësirat publike, atje po voli, se kjo për të ne nuk vlen, kjo nuk kalon të ne, nuk ecë kjo të ne. S'na bjen të mënë këto, se bënë këto kabul kurush. Të kine këto se bën kabul kërkush. Po, ma mirë është me i thonë dësende, prite, po bo. Roli familjes është i pa zavëndësushëm. Nuk ka mundësi dikush me zbulu diçka tjetër e me shkatru familjen edhe me thonë që e tjetra ka me e lujtë rolin e familjes. Rolin e familjes nuk e zavëndësën asgjë në këtë botë. Prandaj është shumë me rëndësi. Prandaj, vetëm në familje të shëndosh me vlera, pasardhësit edukohen me dinjitet, edukohen me dashuri, me edukat e kështu me radhë. Të ndruan vëzër, për me qenë një familje, ashtu si kur Korani në mësën, edhe pejgamberi alejhiselam, duhet me i plëcu disa kriterë ose disa kushte. Për shembul, Allahu fuqi plot në surën Hujurat, ajetin 13, thot: "Ja, ejuhen nasu, inna khalaknakum min dhekerin au untha, wa gjaalnakum shu'uben wa kabaila."
o ju njerëz, juve ju kemi kriju prej një mashkulli dhe një femre, je, buri edhe gruja. Agentat dojnë me e bo prindi numër 1, prindi numër 2. Prindi numër 1, prindi numër 2. Jo buri edhe gruja. Allahu Gjelal po thot, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. O ju njerëz, o ju musliman, o ju njerëz, i bardh, i zi, i kuq, i verdh, kontinentin e Evropës të Azis, o ju njerëz, ju krijuam nga një mashkull dhe një femër. Jo, sa shumë rëndësi mashkulli i femna, love is love, që love is love. Dashuria o dashuri, ca dashuri? Hej, njerëzit munden me dashuru gjithë s'ka, por në fund të njëna nuk i dim qysh me i cilësu, a jonë taman, a si jonë taman, a jonë regull, a si jonë regull. Allah në arrujt, dashurot, djalin nënën e vetë, love is love, nëna vetë biologike, jonë dashuru nënën, pse po mi ndrydhë ndjenjat, a i tjetëri dashurot në deknin, a i tjetëri në hajvanatin, e kjo është rëzikshme. Prindi një, prindi dy. Kusho prindi një, prindi dy? Prindi një, prindi dy. O ju njerëz, ju kemi kriju për një mashkulli dhe për një femre. E me pastaj ju kemi nda në popujnë e fiset të ndryshme, li të arafu që të njihinin me zvete, të ndihmonin me zvete, të bashkëpunoni e kështu më radhë. Prandaj, kjo është themeli apo kriteri i parë në familjen si pas konceptimit që në mësën Kurani dhe pejgamberi a.s. E dyta, për me qenë një familje si duhet dhe shëndosh, për zgjedhja e bakshardve duhet tjetë me ato kriterë dhe me ato kushte që në mësën feja jonë. Për në pejgamberi a.s. ka thënë, gruaja martohet për katër gjëra, për nderin e saj, për pasurin e saj, për bukurin e saj, për moralin dhe fejnë e saj. Ose do të ketë kritere, kur një ri dhe një re, dojnë me përzjedhë një tjetrin. Por me qenë familja, ashtu si ka hije. Të ndëruar lëzër, Kurani dhe pejgamberi sam në mësojnë se familja është ndosh, respektivisht martesa. Martesa lidhet, kur aty mes dy të rive, mes djalit edhe vajzës, arjet një kontrat, e cila kontrat ndërtot mbi një bes të fort, Allahu e ka qujtë mi thakën galidha. Besë fort, zotohet buri para grus, gruaja para burit, bashkëshorti para bashkëshortes, se do ta respektojnë njëri tjetrin, do ta njohin dinitetin njëri tjetrit, dashurin do ta ruajnë ndaj njëri tjetrit me xhelozi, duke mos e cenuar në asnjë formë. Kjo është Islami jon. Kështu na kanë mësuar prindërit ton, kjo është tradita e të parëve ton, kështu kanë qenë babgjyshat ton, kështu i kanë pas gjyshet tona. Kështu vazhdon soi njerëzor. Nuk vazhdon soi njerëzor prindi një, prindi dy. Nuk vazhdon kështu soi njerëzor. Kështu shkatërohet soi njerëzor. Prandaj, edhe këta djeme, këto vajza të reja, unë nuk du me besu. Nuk du me besu. Edhe ata që ndonë në kors, nuk pa ta ko, da shta dje dhe sot më shku, na shta ma vonë gjejkon, du më shku mi këqyrë, qka mi marra të fleta, me më spjegu me vetë, qka po më spjegu një mu spëdi, unë hajde, unë jam plak spëdi, ka zonë një qka e në këtë sende. Nuk du me besu që kemi ne fëmije, një pa e mbesat që besojnë në si sende. Po, tjetër se ndjon fondet, tjetër se ndjon agendat, tjetër se ndjon bursat. Mbi 1 milion euro kanë marrë për 4-5 vite, shiqoni hinin sajtet zyrtare të qeverisë. Ato nuk jonë të mshefta. Mbi 1 milion euro. Për çka? Nëse ka projekte me ngrit vetdijen e trive trejave, me ngrit kurajon për mësim, me pas ambicet larta, me qenë më të mirë në shkencë, me bo gara kush po fiton bursat Harvardit e Oxfordit, e mu marë me shkencë, me laboratore, me institute, e me marë pjesë në për gara botore me dalë të parë matematike, në fizike, në regullë oketë okejë okay, kjo. Okay. Po nuk e di energjia apo derdhet në qëto, a energjia apo na derdhet në sende tjera. Prandaj, sot e kemi pa të arsyshme, gjithë imam të qytetit me diskutu me ju vlerën dhe shajtrin e familjes. Ju sot keni bisedu në familjit e juja, jam e sigurt. Po ashku në familjit e juja, se cili për ju e kull deltash nëse del me pi kafe, me dostin tonë, bënë mua betë që se konë në gjami. Edhe thuj që na jena përcaktu, edhe në vendosë për gjithmonë, në mbrojtjen e vlerave të familjes, se familja është përgjithmonë dhe familja nuk mund të ndryshohet nga askush. Ata që kanë agenda që dojnë një shtypë për para,
Kori janë fund kam ju metë, kanë me metë koritum, na e na vendi vogeli, na e na ketë njëhemi me zveti, ketë njëhemi me zveti, kretë, ma dje gjysa qytetit e mi akreban me zveti. Prandaj, nuk na kanë hije këtë sende, edhe nëse na mësu me i marë do fonde e do paret mira, nuk shitet shpirti, nuk shitet familia, nuk shitet vatani, nuk shitet historia, nuk shitet gjaku i derdhur, nuk shitet namuzi, nuk shitet shteti, jo ndo sende që nuk ka kompromise dhe pazar me këto sende. Zoti na ruajt të gjithë neve, Zoti na ruajt fëmijët tonë, ja Rabbel Alamin, Allahu na ruajt nipat e mbesat tona, prej çdo smundje të keqe, prej çdo të lige, prej çdo degenerimi, e na ju Zot në rrugë të mbarë, në rrugë të mirë, kërkoni falje për veten dhe familjen tuaj, Allahu është falas dhe mëshirues. Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Të ndëruar vëllezër, para se ta mbyllim sot këtë ditë të bekuar, dëshiroj ta bëj një rezume me pak fjalë ato çfarë thash dhe po lutemi dhe po e fillojmë namazin. E kuptum se Islami po jo vetëm Kur'ani, po dhe Tevrati i Musës alayhis salam, edhe Zeburi i Davudit, edhe Injili i Isës alayhis salam, të birit të Marijës, Merjemës alayhis salam, edhe Kurani Kerimi, krejt e kanë një point, krejt e kanë një qëllim, krejt e kanë një objektiv, familja mbetet e shejtë të gjithë. Prandaj, çdo formë, çdo agent, çdo program, çdo përpjekje, me ndryshu temelin e sojt njërzor, historinë tonë, Peja është qytet i esnafit, është qytet i kulturës, është qytet i ulemave dhe hoxhallarve, është qytet i artistave, është qytet i intelektualve, është qytet i shumë burrave që e kanë themelu dhe kanë kontribu në themelimin e Universitetit të Prishtinës, si kur profesor doktor Musa Haxhia e të tjerë. Prandaj, nuk duhet të lejojmë që nipat tonë e mbesat tona për axhamilok, më u tregu të veçela, edhe për do fonde, me provu me qua agenda të cilat janë të papranueshme për ne. Të nderuar vëllezër, e kam një thirrje për kuvendin komunal, edhe të parin e komunës, kryetarin ton të nderuar, dhe gjithë imamët e kanë këtë thirrje. Vitet e ardhshme, këto festivale mos të mbahen në qytet, po le të mbahen jashtë qytetit, ku nuk ka banime, se pasha Allahun ju ka Peshnica, e Karagaci, e Zatrat, e Gjyfatyni, e Qendra, me flejt nuk keni me mujt deri në ora 2 natës, deri në ora 3 prej zhurmës, që ka me fillu mas orës 10 në parkun Karagaci. Ndërsa ligji nuk e lejon një gjë të tillë. Po kur ne jemi pasiv, atëherë ata edhe munden me shkaktu dhun, edhe dhun kuptim për zhurmën e kom. Prandaj, kuvendi komunal vitin tjetër e ka kollaj, letë qyrë ku ka hektar që atje largë, ku s'ka shpia, jo mi bozullum, atje letrin ton natën e ton ditën, e ndërsa organeve të hetuesis, shtetit, organeve të sigurimit, imbetet me imbikëshyr, me i vëzhgu, sigurisht ata i din punë të veta, po na kemi qef mi tonë edhe kur shkojnë me mësu kultur, nuk kemi qef zotin arrujt me nëhin, në i rrugë në i qërsakak, në i rrugë të drogës, në i rrugë qapo dijune, nuk po akuzoj askënd, mirë po, elbet, elbet, ata të këshit mundën me shfrytzu të bimet e mdhaja, e me shfrytzu, me shpërnda, e me shit, atëre në fëmit nëse dojnë me shku me pa në i film, nëse dojnë me shku mu argëtu, do të më konë të sigurt në ato ambiente. Adhe njëra Allahu në arruajt të gjithë neve, në arruajt fëmit ton, në arruajt familje tona, në arruajt vendin ton, në arruajt vatanin ton të ditë të vështira, e ndihmov dhe mishroft ummetin e Muhammedit a.s. O Zotin, në i mishrot të smuarit ton, në i mishrot të vdekurit ton, inna Allahu wa melaiketehu ju sallu në ala nëbi, ja e juha lëdhina më nusallu alaihi wa sallimu teslima, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka fil alamin hamidun majid, inna Allah yamuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba, wa yanha anil fahshai wal munkari wal baghi, idhukum la'allakum tadhakkarun. محمد رسول الله.